Pavarotti. Po. Pavarotti jashtë, Pavarotti brenda. Tani rim pak tek muzika, sepse jemi tek kapitulli i ushqimit dhe një nga ushqimet më të rëndësishme për njeriu, nëse ne do ta konsiderojmë ushqim, është muzika. A mund të jetë ajo një terapi? Edhe muzika, edhe light, edhe gjithë ato në nivelin mikroskopik janë vibrime. Domethënë ato që folim për dritën, është vibrim dhe krijon ato që mos ti përsëri. Muzika është vibrim total ku integron shpirtin, mendjen, trupin dhe nuk ekziston më trupi, mendja, iku, mbetet shpirti. Domethënë ushqim shpirtëror mund të jetë muzika. Zëri Pavarotit është zëri, inba thot ka ardhur zëri Zotit mes Pavarotit. Dhe me thot drejtën un kom pas aksident dhe kum dëgju Pavarotin me urtëra dhe me shëroj. Domethënë zëri nuk është vetëm ato që mendon muzikë, po është vibrim në nivelin më thellë subatomik për të shërue, për të lidh ose më mirë me thot për të rritë serotoninën, jo hormon knaqësie, por hormon lumturie. Dëgjon muzikë? Çfarë muzikë dëgjon? Tërkohën. Tërkohën. Tërkohën jo me muzikë, duke më sam edhe kur flaj nganjëherë nëse kam turbulenca, shoj muzikë dhe Pavarotti zëri ti është vibrim. Mizotron Pavarotti në këtë shtëpi. Po, në këtë shtëpi Pavarotti kallaç, mos thom gruaja ime, por imba patjetër. Absolutisht edhe muzika pjesë e jetës sime. Mendja ime ka evoluuar ose shpirti im prej qitelia o sharkia, tani vetë muzikë klasike. Si ta integrojmë po, muzikën në muzika, Nietzsche ka thotë, po më duket që jeta pa muzikë s'ka kuptim. Si mund ta integrojmë me ushqimin? Po, ulmi mund të jetë ceremoni para se të fillojmë me ngrërë, me gjendja medituese arrihet në anë të muzikës, dëgjoj muzikë ose vazhdimisht muzikë, janë vibrime, si kur infrared, rrezet e kuqe, nuk i shohim, po efektet i përjetojmë. Edhe këto nuk do të thotë të merremi me analiza kush po këndon, e ndigjon, edhe ndodh ajo që ka thash. Do me tha, shumë mirë është para ushqimit, gjatë ushqimit, dhe tërkohen muzikë. Dhe kur bëhet tërkohen muzikë, rumbje, këm shkru në Facebook, kur muret dhe dyshejim ja bëhet valzim dhe muret muzikë, atëre ne jem të integruar me universin, me Zotin. Kështu që ne do të flasim sot për ushqimin me Pavarotti në sfond. Po.